Evlani dhe Juli na përshëndesin nga Gjermania, çfarë do kërkojnë vallë atje të dy bashk? Me Vlani, me sa duket, nga emisioni i dashurisë, vërtet nuk doli me shpirtin e tij binjak, pasi ai u nda më një herë nga Lediana. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por nga i emision, a i ka fituar respektin e opinionistit Arjan Konomit, të moderatores Bora Zemanit, të autores Ol Samuameti dhe të shumë konkurentve të tjerë të cilët e kanë shumë mik me Vlanin. Ndërto është edhe Juli, i cili për shumë pak kohë që qenë në program, arriti të fiton të një shok shumë të mirë, një bashkëpunëtor në muzikë, dhe sigurisht diçka më tepër, nëse ata të dy mund të kenë një marrëdhënie më të ngushtë shoqërie, sesa thjesht shok emisioni. Kjo gjë vjen të re pasi ata të dy kanë publikuar dy këngë së bashku dhe me sa duket u kanë ecur mjaft mirë. Ata kanë publikuar një foto në Instagram ku shihen në Gjermani dhe pyetjet lindin vallë se çfarë kërkon Juli bashkë me Mevlani në Gjermani. Mos vallë ndonjë koncert?